BDI heqdor nga kërkesa për kreun e parlamentit, ndërsa do të vijoj dhe bisedimet për formimin e qeveris me VMRO DPMNE. Vendimi i kryesisë qendrore të Partisë Shqiptare, BDI është zyrtarizuar edhe nëpërmjet një deklarate të përbashkët. VMRO DPMNE dhe BDI, si parti që fituan besimin e shumicës së qytetarëve, vendosën të formojnë shumicën e re parlamentare. Partitë me rastin e arritjes së marrëveshjes për koalicionin patën parasysh para së gjithash interesin e qytetarëve për këtë çështje, si dhe kontekstin e kohës dhe momentin në të cilin ndodhet Republika e Maqedonisë, rajoni dhe më gjerë, thuhet në komunikat. Ndërkohë sot deputetët e BDI-së kanë marrë pjesë në seancën për konstituimin e përbërjes së re parlamentare, ku përfaqësuesi i VMRO-DPMNE Trajko Veljanovski është rizgjedhur si kryetari i parlamentit. Me këtë marrëveshje tashmë BDI do të njohë presidentin e propozuar nga VMRO-DPMNE Gjorgj Ivanov, të cilin më herët tha se kjo forcë politike nuk do ta njihte. Sipas marrëveshjes së nënshkruar, kushti vetëm i BDI-së është që vendi të antarësohet në NATO deri në muajin shtator, si dhe kërkon plotësimin e programit të saj për pozitën e shqiptarëve, përdorim më të gjerë të gjuhës shqipe dhe për marrëveshjen e Ohrit. Ndërkohë partia tjetër shqiptare PDSH e Mendu Thaçit ka vendosur që të qëndrojë në opozitë edhe këtë mandat qeverisës, duke refuzuar të bashkëqeverisë me VMRO-DPMNE-n e Nikola Gruevskit.